I më pa ikve I qyllo. Ju lutem mos dyshoni se kjo do të funksionoj. Ne menaxhuam me sukses valën në pranverë, verë dhe vjeshtë. Me ndihmën tuaj, do t'ja dalim edhe në dimër. Kryeministria daneze siguron bashkëqytetarët e saj se Danimarka do të mbajë nën kontroll valën e re të koronavirusit. Qeveria është hedhur në veprim. Restorantet, muzet dhe kinemat u mbyllën nga e mërkura në 38 komuna, ku jeton gjysma e popullsisë përfshirë edhe Kopenhagenin. Shkollat do të mbyllin dyert gjithashtu. Kryeministra u kërkon danezëve të kufizojnë grumbullimet gjatë festave deri në 10 persona. Në mars, Danimarka ishte një prej të paktave vende që u izolua, e më pas në prill, një prej të parave që riapi shkollat dhe lehtësoi masat. Kur u goditëm nga pandemia në fillim të marsit, vepruam shumë shpejt, e po ashtu bën politikanët dhe qeveria jonë. Ata nuk humbën kohë ashtu siç bën disa shtete të tjera, të cilat u përballën pastaj me sfida më të mëdha. Në muajt e verës, niveli I infektimit dhe vdekjeve mbeti I ulët, dhe një analizë CNN e të dhënave nga Universiteti I Oxfordit dhe I John Hopkins, tregoi se Danimarka ishte më e suksesshme se gati çdo vend tjetër në Europë për të mbajtur të ulta shifrat e infektimeve dhe vdekjeve, edhe pse jo me kufizime drastike. Tradita daneze e vendosjes së shoqërisë përpara interesave personale, e ndërthurur me besimin tek qeveria, kontribuoi në suksesin e vendit. Kur qeveria thot se tani mund të grumbulloheni deri në 10 persona, shumica njerëzve e bëjnë këtë. Kur u kërkon të mbajnë maska, qytetarët u binden dhe bëjnë vullnetarisht. Në muajin gusht, një studim I financuar nga Komisioni Evropian zbuloi se 95% e danezëve ishin të kënaqur me reagimin e qeverisë ndaj pandemisë, por ndërsa niveli I infektimit edhe atje po rritet, suksesi I strategjisë daneze vjet edhe një herë në provë. Qeveria nuk mund t'ja dalë vetme dhe si gjithmonë, mbështetet në vullnetin e mirë të qytetarëve për të frenuar pandeminë.